Party's over and you don't look so good. Ah, baby, sena një lately, shkundi muj së pom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të mu nuk koni njeti, poj është jamja ma jo bashi kejti. Lejti, shoqet që të thunë si avletis, shpejtit harojnë si të bojnë frerë për veti. Mas leti, ishkon mi dhonë, fonë ma, para se me pos di shka ma shumë na. A po të kujtona, të kom shka këtu dhimbje të tonë këtë kona. Së kom shka shpjegona, veç po sigurona që je mire dhe me njëherë po largona. Rrugve me shmi, komër shumë ftoftë dhe s'ka dashni. Tjera më referë, jetë shpejt s'tu hi. Po ne presh me kulli. Apo njesh edhe ti vetën, sigur une i tretën. Tu e një faktur vetën, që s'muna me ta ofru une ty. Jetën e ondrave, shtigjeve t'arta, brigjeve t'kaltra. Jo distancave t'lagta, lot dhimbje, lot faqe tua t'lagta. Serish, brother, plaga. Zemër e thyme, kor s'ko mu këthyme të prunë të ndime. Vesh me zgju kujtime, edhe pse s'ka mu këthyme këshyrë mas shpine. E pranoj të kum lendu, a më tash s'po të ndoj falje me të kërku. E vetë mja rrugdalje në funu kuptu, humbjen me marrë dhe me të mu largu. Beri kur të ma falj, une në përrug të më smujt me unall. Smuj me të fru dashni, pos fjall për shëndarjen. Thu ars pa ta qare pa dal, krenaria s'po mlem. Për me kajt në refren, na mos të cëllën fjall që po e thome kam dhem. Kishe kuptu, tishe kon kur te, mos të më në me grushtu. Kër e din s'vran sen, mas kik soj dhimje, që e pa të më njit lidhje. Mora zemër në qkru për dit indje, me ti pru do kujtime. Baby, baby, na shtat thun të nbonaj tjetri. E kohu në humbën lejat vjetrit. Ashtu kështu, unë e jam i njeti. Ashtu kështu, unë e jam i njeti. Ashtu kështu, unë e jam i njeti. Where the love at? Where the love at? Where the love at?